Mirë, po fake news-i në kontekstin se si unë u mendova me bo një intro, dhe thotë është shumë i rrezikshëm. Me u shpreh pak ma popullor që si hajme, si gëltisim këtu. Po fake news-i në varet në formën si vjen. Shpesh vjen në formën e atyre kuriozitete, UFO, zhdojnë, Dragodan, Natën, anguptën, ose të satirave. Por kjo kur kombinohet edhe me satirë, edhe me këto UFO-t, e pastaj kërkën me intervenu në krijimin e opinionit publik, që do të thotë rrëdhimisht do të kotë edhe ndikime politike, atëherë bëhet i rrezikshëm. Dhe pse po them këto në intervenimin kushtimisht, hiç pa kushtimisht, në intervenimin e krijimin e opinionit publik. Sepse lobit tenton me krijimin e opinionit publik, tash fal që i drejtohem lobby, po ishte deklarata aty që u transmetu. Që po ky na qen ka një fake news, një rënë, dhe nuk ekziston ky Covid, mos merrem me statistika dhe mënyrën se si do të trajtojmë ne këtë problem në ditën e vjen në aspektin e trajtimit kështu të pacientëve dhe të numrit në rritje. Po kjo madje shkon edhe shumë larg, më shumë kjo fake news në Kosovë për te Covidit. Dhe më thonë, kur këto fake news gatuan në për ato Internet Research Agency, si është a Moskvës, në Russia Today, apo në Sputnik, dhe kanë për target një audiencë tjetër, në përëndim, ta zënë, ta godosin Clintonin, ose ta godosin Trumpin, a më tonë, dhe ti veç kur është nesimin për 50 portalit Kosovës, e njëta është copy-paste e përkëthyr, ashtu në mjërë të sakatuar, të si është të përkëthyr, dhe jo që këta paguën nga shërbime truse, sepse është problem këtu në këtë terenin tonë, ande me gjithë bashkë qësi bashkëpunëtorë, që nuk është për jashtim Shqipëria dhe vendet rrëth-rrëth, po shumë shpesh bëhet edhe prej budallakisë, shumë shpesh bëhet nga, domethënë, jo profesionalizmi i plot media, pa dashme të bëj luftë këtu të hapun me media, po si fenomen po e diskutoj.